Presidenti i Unitetit të Republikës Srpska të Bosnjës Hercegovinës Milorad Dodik ka përsëritur kërcënime me shkëputje në rast se përfaqësuesi i lartë ndërkombëtar Kristjan Schmidt vendos një lishmi pronë shtetërore. Kur u pyet se kush do ta mbështesë pavarësinë e Republikës Srpska, Dodik tha se do ta mbështesë popullin dhe se ulja në organizatën e kombeve të bashkuara nuk është e rëndësishme. Duke komentuar qëndrimin e ambasadës amerikane për festën antikushtetuese, që ai organizoi dhe thirrjet në prokurori për të hetuar shkeljen e ligjit, Dodik tha se Asadi nuk i pëlqen katërkoriku, dita e pavarësisë së SHBA-s. Kjo është ndërhyrje e ambasadorit amerikan. Çfarë lidhje ka ai kush drejtin është ai ngriti zërin Dodik? 9 janar ishin në ditën kur serbët e Bosnjës së vitit 1992, të cilët e kundërshtuan pavarësinë e Bosnjës pas shkëputjes së saj nga Jugosllavia, deklaruan shtetin e tyre të ndarë duke nxitur një luftë ndër etnike, e cila u mori jetën më shumë se 100 mijë njerëzve dhe u ndal vetëm pas marrëveshjes së Daytonit, të ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara në fund të vitit 1995. Sipas marrëveshjes së Daytonit, Bosnia administrohet nga një qeveri qendrore, në ndërheqjen e një federate bosnjake dhe kroate dhe një entiteti me shumicë serbe e njohur si Republika Srpska. Në entitetin serb të Bosnjës, 9 janar shënohet si dita ndërkombëtare, megjithëse gjykata kushtetuese e Bosnjës-Hercegovinës e ka shpallur atë festë antikushtetuese 2 herë.